Але олеле, си шкалювай сад. Ало, он садись с камерой. Мир. А по те пунит сад? Пун, по-по, лек я. Па че камерой по, кане я частош, кане я лек пак, пун шум. Кане я пун шум, лек пак. Ме тон, зер, где санаш ме пуна, ета уж тон. По-по. Ос, шкан, шкан шта. А пе шеф сад пляк сад я. Шка там армян я, prej shkohet mundet me ka një smuta, që është qysh, e ka një tecën që ditë shumë të qysh. Që ka të mërmendet? Bazë tecurit, ma mërmendja që aji plak lëngën nga diskus hernia. Mo është të më mërmendja që kjo është të ujtë, është të ujtë shumë nga angina pektoris, se është ka e mon dorën këtu. Pysim me? Shë, pysim. Shë mu përqim me? E vesim për seri. Shka mune të posta i? Oz! E, bre! A po me pyet diçka? E, po bre, po bre, opa! Oz, në jem mjek, doktor. Ali bre, kofshi! Në jem është të na interesuat diçka të këti. Po? Unë thash që ti vuan nga diskus hernia. Diskus? Ja, o, si kjo nuk përti, unë e thash që kjo për ty është të ujtë nga angina pektoris. Po, e, sërë s'po ju marrë vesh, ishtak! O, qëre, qështë me ta spiku ty, unë përthëm që je smut për zemre, kjo përthët ja unë smut për shpine. Aha, e, cili e kemi nga mirë, a kjo kolegu im, a une? A ti, a kjo, a s'ti unë se keni mirë, ishtak! Se, prej shkofit vuën ti. Prej shkofit, a? Për ku shkofit, po asë përshini jo e një qërra, asë përshini që jem fliqa. E përri.